Esën me personalitetin për ditën e sotme. Dhe si zakonisht, tani më është bërë tradicionale që çdo të premte të diskutojmë për tema fetare, por tema të cilët janë aktuale, sepse jemi munduar që gjithmonë si mision ta kemi pikrisht këtë qëllim. Tema të cilët të prekin më tepër masën, qytetarët tanë, e konkretisht sot të flasim për shpresën, për optimizmin, për atë pozitivitet le të themi, pra shpresa e motivon njeriu për jetë. Kjo është tema për cilën ne do të diskutojmë sot. Do shojmë pak më tepër në aspektin teologjik apo fetar këtë pjesë, sepse dim që Islami na ka mësuar që sa më të fortë ta kemi lidhjen tonë me krijuesin tonë fuqiplot, ne aq më optimist, pra kjo do të rezultojë me optimizëm dhe me shpresëdhënie, sepse dhe kam përshtypjen që edhe njerëzit të cilët janë më optimist dhe janë më të, si themi, lidhur me krijuesin, kanë një lloj nuri, drite apo një lloj pozitiviteti edhe në fytyrën e tyre. Por nëse ne dëshpërohemi gjatë provave të cilat mund të jenë të njëpasnjëshme në jetën tonë, atëherë çfarë vlere do të kishte besimi ynë? Pikrisht pra për këtë temë do flasim. Do flasim për atë Islamin kuptim plot dhe esencial, do thoja, dhe pikrisht do t'i diskutojmë të gjitha këto çështje me të ftuarin sot në emision. Në fakt është një privilegj shumë i madh që në studion ton të kemi sot të ftuar Hafez Yusuf Yakupin. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje edhe juaj. Fillimisht unë e theksova që do flasim për çështjen e shpresës, në fakt. Çfarë paraqet shpresa apo optimizmi në fenë islame? Bismillahirrahmanirrahim. Lavdrimet dhe falëndrimet i takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë. Ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Temën që keni zgjedhur edhe një herë ju përshëndes ju për ftesën. Po ashtu edhe teleshikuesit të TV Kohës, i përshëndes me një përshëndetje të ngrohtë islame, me një përshëndetje që kultivon paqë, me një përshëndetje që edhe temën e kemi dhe thotë se ndërton shprehjes një jetë. Ajo është selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahu qoftë mbi neve të gjithëve edhe ata teleshikuesit që janë. Tema me dë vërtet është e qëlluar, edhe pse ka shumë të flitet, por sa dhe ta kemi atë mundësin apo kohën, dhe të mundohen atë jemi ma kapshëm edhe ma konkret diçka. Para se me fillu qka paraqet islami, ne duhet ta dim se Allahu Gjeleshanuhu pasi që e ka krijuar njeriu në këtë botë me një fotografi më të bukur në këtë botë, edhe që e ka dallu prej kret krijesave të kësaj natyre, të kësaj botës, mirë po, nuk e ka lënë të mangët, por e ka plotësuar. Kishë lënë mangët Allahu Gjeleshanuhu, sot jeta do të ishte edhe mangët. Por Allahu Gjeleshanuhu ne i ka dhënë këtë shpresën që njeriu të jeton këtë botë pak më rahati, pak më qetë edhe më komoditet jetoje në këtë botë. Për ashkak, shpresa është një qëndrim shpirtëror. Këtë duhet ta kuptojmë ne, se Allahu Gjeleshanuhu kretë gjëjat ja ka instalu njeriut, ja ka dhënën me kohë, prej lindjes e njeriut. Nuk është që pas ja ka dhënë Allahu Gjeleshanuhu, por prej lindje, Allahu Gjeleshanuhu ja ka dhënë shpresën, optimizmin edhe gjëra tjera, edhe ja ka lënë disponim që ai t'i shënoje. Ja ka lënë disponim që ai t'i shënoje. E tash, paraqitja e shpresës është edhe në Kur'an familjar, ku Allahu Gjeleshanuhu i tregon me disa nocione. Nocionin e parë që duhet flasë unë sot, është një nocion regja, që ka kuptimin shpresë. Por, ajo është e lidhet me besimin edhe që ju pak elaboruat pak në fillim, me të vërtet, është që të kemi mbështetje të plot të krijuesi absolut, që të kemi të dim se Allahu Gjeleshanuhu është e falës, bujar, i mëshirshëm, edhe i madhështuar është Allahu Gjeleshanuhu. Këtë kuptime ka dhe thote se fjala regja. Mirë po, ka edhe në fjalë tjetër direkt që është dhe thote se në Kuranin familjar, shpresa, rëgbetun, vjen prej dëshirës, dëshiroj.
Edhe kjo është me rëndësi dhe thotë se që njeriu duhet ta dije se shpresa e zhvillon dëshirën, edhe i jep edhe vullnetit si ushqim. Kjo është ajo baza që ne duhet ta dim, se shpresa është ajo që me të vërtet i jep edhe energji njeriu në jetë. Po ashtu, duhet flitit se edhe shpresa është ajo që njeriu jo vetëm se që ushqen vullnetin, por e jep edhe një aromë në jetë. Këtë aromë nuk mund ta kundërmon çdo kush. Vetëm ai i cili që ka bazë në Islam ose bazë besimit të sinqertë të Allahut xhaleshan. Ai e ndjen aromën e jetës. Edhe kultivon, edhe motivon njeriu të thotë se për të ardhmen. Por çdo gjë që ka ardhur në këtë botë, se po mos ti shpresa. Edhe dalim tash edhe e kundër të asaj, edhe se është e nocioni edhe në Kur'an, ajo dhe thote se yes, që dhe thote se mangësi e shpresës, ka njërës të ti. Mirë po nuk duhet gjdo herë të jenë, dhe thote se me këtë qëndrim, që të jenë gjdo herë pesimist, ose të jenë në të anën dëshprimin në këtë botë. Kjo i paraqit dhe thote se Islami, disa gjëja shumë të rëndësishme edhe në Kur'anin familjar. Do të dëshiroja të ndalem të çështja e shembujve dhe modeleve, sepse kështu masa ndoshta edhe më mirë i kupton këto rrëfime. Mund ma flisni pak për ngjarjet në jetën e profetëve të ndryshëm, e konkretisht shembulltyrës së mbar njerëzimit Muhamedit alayhis salam, në lidhje me rrëfimet e tij apo konkretisht me ngjarjet që ka pasur në jetën e tij, me provat me të cilët është përballuar, por nuk e ka humbur shpresën. Me të vërtet ka shumë shembuj. Mirë po, do të mundohem disa më kryesore të atyre, edhe që profetet e më parshëm kanë pas dhe thote se këtë shpresën. A krejt profetet, krejt pejgamberët e Allahut, kanë pas shpresë të madhe. Po mos kishin pas shpresë, edhe udhëzimi dhe tishtë të mangët. Pse kanë pas shpresë, kanë arrit qëllimin. Edhe asë njëherë nuk kanë qenë pesimist. Asë njëherë njëherë. Edhe pse, jetë është e tilë. është e tilë. Mirë po, asë njëherë një jetë nuk kam pas pesimizm. Por herë, gjdo herë, edhe permanent kanë qenë dhe thotë se që kanë pas shpresë. Nëse imani prekrit profetve, ju e dini se Nuhi a.s. si e tregon edhe Kurani familjar se ka qëndru në tokë në 1000 vjetë pa 50 vjetë. Në më thonë 950 vjetë. Para mendoni, 950 vjetë ka jetu, edhi, mirë po se ka humë shpresën asë një. Edhe pse, edhi sa pasues ka pas. Kur ta të regush numërin është shumë interesant, 80 pasues ka pas. Para mendoni, ti kish humë shpresat edhe aj, qka dhe të bante? Edhe pse aj, në fund dhe thote se pejgamberi Allahu xhaleshanu hu, e arriti qëllimin, por prej krejt pejgamberve e kanë pas këtë shpresën edhe e kanë futë në etikën e islamit, e kanë fut në moralin e islamit, pse është e moralshme ajo. Shpresa është një pjesë e moralit, se shumë ka dhe thote se të flasish për moralin, mirë po ajo ma kryesore është që me dërtet të gjithë pejgamberët e kanë pas shpresë. Para me ndoni, Musaja lejsena, qëfar kundështari ka pasë? Valë, dë njëherë mendoj, ne ti kishmi pas ato presionet, apo shtypje, atë dhunë që ja kanë bo Musajt a.s. Firauni, para mendojni që ka dhe të bëshim ne. Me njerë dhe të dërzoshim. Mirë po, shpresa e madhe të Musaj a.s. Kur në bas e kishte Faraonin me ushtrinjën e vete, për para e kishte detin e kuqë, para mendojni. Mirë po, prapë se humbi shpresë. Allahu xhaleshanu ja hapi rrugët Musait a.s. Pse? Pse kishë shpresë të madhe të Allahu xhaleshanu. Edhe njeriu asë njëherë në botë, nuk duhet të humbi shpresën të krijuesi absolut. Asë njëherë. Musait a.s. Djetë u nda në gjisë. Këtë ndoshta logika jonë se kapën. Po ka lidhë shmëri sa jo mrekulli Allahu xhaleshanu.
se krijuesi i krit qytësisë apo i kosmosit, do thotë se është krijuesi absolut. Çdo gjë me thënien e tij, Allahu xhaleshanuhu, çdo gjë bëhet. Edhe para mendoni njerëzit që i kishtë i thtarët e vetë Musaja a.s. Qka? Mendun se dhe t'i gabroj për shemullaj a i Firaun edhe dhe t'i mbis, por Allahu Gjellëshanu nuk e la. Pse? Shpresën e madhe e kishtë Musaja a.s. që edhe dul për i detit kuq. Pastaj, atë tjetër ushtrije e Firaunit shkoj kretë dhe thote se umbitën në detit. Kjo ishte ajo një ilustrim pak sa do kodo për Musajnë a.s. Kemi edhe shumë profet tjerë, për shumë dhe kemi Jakubin a.s. 20 vite nuk e pa Jusufin a.s. 20 vite, mirë për si humbi shpresë. Asë njëherë nuk i ka humbë. Edhe pse u tha djemve të vetë, tha ju dhe të hulumtoni ta gjeni Jusufin a.s. Edhe pse pi piklimit fillun dhe thote se ti vërbërën sytë, po shpresa nuk e humbi. Asë njëherë nuk e ka humbë shpresa. Edhe me shpresa e arriti qëllimin. E gjithë Jusufin a.s. Kjo është dhe thote se piktin e profetve që kanë pasë edhe Ibrahimi a.s. Ka qenë shumë optimist. Para mendoni për shumull Nimruti që ka i boni dhe thote se Ibrahimit a.s. Ja të rëguj zjani se dhe ta futen zjarë. I thadë shmos dhe të bëj. Vetëm të largohesh për udhëzimit Allahu. Mirë po, asë njëherë nuk e humbi shpresën. Edhe pse e hudhën zjarë, edhe ai vetë ka thonë Ibrahimi a.s. Mos e humbi shpresën në mëshirën e Allahu Gjellëshanu. Të flasë që edhe për pengameri, se e përmendet për pengameri në Alehi Salatu Selam, një shembulltyr më e përsosër që ka njohë njeri unë këtë bërë. Ka qenë shumë optimist. Dhe të marim disa njarje që ka ndodhë vetë me pengameri në Alehi Salatu Selam. Si kurse që e kemi në shpërngullin e pengameri. Para me ndoni, tash mushrikët politeistët mbajtën një mbledhje, ashtu që se cili kishtë dëshirë të fitoje 100 deve të kuqin. Se cili kishtë. Kushe bënd dvdekur ose djallë për nga meni, 100 deve ka është përblim. Para me ndoni, kërrejt dulën të gërkujnë për nga meni në Alehi Salatu e Selam, që të fitoje 100 deve të kuqin, po sot mund të krasim me 100 Mercedesa. Shemë, ma një firmë është njohër për ne, krejt dullën. Mi po kishte njohës të mirë të gjurmëve, ku njëri ju hecën e përto, kishte hulumtuus të forë. Përveç atine që kanë qenë edhe shumë ka pas, njëni për atire ka qenë Suraha, Ibn Malik. Kura i ndëgjuj se ka 100 deve shpërblim, shpresa e ti ishte të 100 deve. A i tha une do të dalë, të kërkoj, të hulumtoj, të në hulumtoj ato gjurëmë që kishtë për nga mjeri Alehi Salatu Selam. Mirë po, u arritë qëllimi ati. Por këtë, edhe pse i gjithë e bubeknin edhe për nga mjeri në Alehi Salatu Selam, mirë po edhe ishte harkun e ka pas shumë hatashëm Suraka ibn Malik. Kure shef për nga meri në Alehi Salatu Selam, Ebu Bekri i thot se në kanë gjithë mushrikët, për nga meri Alehi Salatu Selam nuk tha shumë diqka një fjalë shumë të madhe. Kishte shpresë. Tha o zot, në mbro për këti njëri. Suraka morë harkun edhe ta mbite për nga meri në Alehi Salatu Selam. Ndo shtë është pak, se logika jo nuk e kapon, ishte me iqtë kalorë si forë. Mirë po, isharun në tokë dhe thote se kalit. I tha, për nga merit, a ka mundësi që të më lirësh për kësaj krize që jo? Tha, s'ka problem. Mirë po, a i prapë mendoj se 100 deve ishin pytje. E morë prapë harkun edhe shi gjetën, prapë përsëri kalit isharun në tokë. Po është edhe tretën erë murë edhe në tretën erë u dërzu. Tha, a ketë diqka për mu? Suraka ibn Malik i tha, po ka.
Thot, ti, në tarshmen, para me ndoha i kishtë mushrik, do të pranush islamin, edhe do t'i kish bëllizikat e Kisras. Kisraja ka qenë perandori i persianve. Edhe me dëvërtet, për nga meri, ditë shkoj, erdhë Ebu Bekri, në kohën e Zeti Omerit, u qliru Persia. Fjallën që kishtë thonë Allah, për nga meri, alehi salatu vësallam, me dëvërtet, Omeri ja dha bëllizikat në dorë, Suraka ibn Malikit. Dhe thote se kishte këtë shpresë, përveç asaj që kishte 100 deve, se një arriti qëllimin, por pejgamberi alayhi salatu wasalam i dha një shpresë atij do të jesh prej atyre që do të kesh bluzikat krogat të Kisras. Kemi shumë shembuj, edhe këtë në shpërnguljen e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ju e keni ndëgjuar edhe prej shumë hoxhallarësh që me të vërtet tregojnë se hinë me një shpejat për nga meri alehi salatu vësallam. Shpela theori, thujë nësaj, Ebu Bekri e ka plëj një frikë, por për nga meri ishte shprez dhanës. Që ka boni? I tha, o Allah, o për nga meri Allah, ti, me dëvërtet, ne jemi dy veta këtu, nëse mushrikët pak tishin ullë, pak tishin ullë, thot neve dhe në vërreshi. Për nga meri alehi salatu u salam i tha, mosu piklo, se ku janë dy veta i tretin është Allahu në lësha. Kjo një shpresë i dha Ebu Bekri. Nuk është e vetëm kjo, shpresat më dhaja kemi për nga meri alehi salatu u salam, që nuk duhet t'i humbim edhe ne, në shkët ko bashkohore që i themi ne, nuk duhet t'i humbim shpresat. Edhe pse është një ko e dinamizimi të kohës, por pra përsëri me shpresë arrijen qëllimin. Pejgamberi për këtë kohë thet, edhe për kohën para kataklizmës, do më thonë para ditës së kiametit. Prap me thot një fjalë shumë bukur pejgamberi alehi salatu e selam, thot, nëse e shohë se është dite kataklizmës, do më thonë dite kiametit, thot, nëse ndorë keni fidan, thot, e shoj se vënohet ditë e kiametit, thot mbjellë atë fidanit. Shpresë jep njeriu që ta mbjellë atë fidanit. Kjo është ajo që ne çdo herë kemi shpresën dhe të ardhmen. Si jetë është kjo. Pa brenga nuk mundet. Mirë po çka tha? Mbjellë. Pastaj le të bëhen ditë e kiametit. Para me ndo dhe thote se, kjo është një shpresë dhënje për ata njerëz që jetën këtë botë me dëshprime, me brenga, me çdo gjore, gjo që e mundon njeriun, kjo është një shpresë, derin ditën e kiametit, kemi shpresë për jetë. Edhe pse, thash, për kitë pejgamberve nuk mund t'i marim krejt ne t'i spjegojmë, por për këtire më kryesore që ne i përmendëm, që të është e profet, mirë po është e prej, ajo që thash më kryesore është prej moralit. Aq bukur i keni elaboruar gjitha çështjet e rrëfimeve profetike, saqë jo vetëm që na keni emocionuar, por mbi gjitha edhe kemi marrë shumë sim nga ju nga këto rrëfime. E thatë ju kohën bashkohore, kohën aktuale, sidomos problematika kryesore janë të rinjët, të cilët kanë humbjen e shpresës, janë mbështjellur nga pesimizmi, nëse mund quhet. Si e motivon shpresa njeriu për jetë? Islami thash edhe në fillim pakës, me të vërtet kjo motivimi një jetë është njëri ju duhet të kese një energji të mbrinshme. E ajo bazën duhet të ketë besimi i sinqertë të Allah. Ajo dhe të japë fuqi edhe motiv një jetë. Motiv një jetë është e që njëri ju duhet thote se duhet ndërtojen këtë botë. Duhet të japë guximi jetës. Duhet të ushqeje vullnetin edhe ambicjet. Kjo është shumë afër, dhe thote se njeri unë e motivon këtë jetë, dhe thote se kjo shpresa. Shpresa, dhe thote se me dëvërtet, jo vetëm që e motivon njeri unë, por i jabon të ndjeje edhe zemrën të rahatshme edhe të qetë në këtë botë. Pse? Ja arri qëllimin. Para me ndoni njeri unë kur realizohet ai sukses ose ajo ndodhi që mendon, do thotë se njeriu e ndjen një kënaqësi në shpirt. Edhe kur ndjen kënaqësi në shpirt, do thotë se ndjen edhe rahati në zemër. Sot është e qëllimi që ne të kemi rahati, qetësi në zemër.
para me ndoni. Po më stishti kjo shpresa, motivi për jetë, dhe thote se për njeriun, vdekje do t'ishte. Vdekje do t'ishte. Edhe kështu dietarët e elaborin, do thote se për shpresën, kure kanë pit njeriun, shumë të menqur në të ko, kanë thonën, a qëtoher njeriu duhet të jetoj në mjerime, në dëshprime, në depresione? Ka thonë, jo. Shpresa është e shifë sa bukur e ka elaboru. Shpresa thotë është e sikur piktori, kur merë të piktoron diqka, thotë e merë për luhurën, nuk e merë letrë. E merë për luhurën e barë. Edhe qka i gjenë gjyrat të më të bukurët që ndrushme, që t'jenë me vite. E thotë edhe shpresa e njeriut është e sikur e për luhura e njason, për shemë, dhe di. Pak duhet të kuptojmë simbolizimin e asaj. Thotë është e sikur pëllhure e bardh, edhe ti i marish njërat, edhe qka piktoron ati, ti dhe thote se je ai kryesori që mund vëndësh ose optimizm, ose shpres, edhe tash më shkym ka ajo përshimu se mund ta pikturish edhe dë njëherë edhe fatkecin, ose pesimizmin, edhe pse duhet i jenë të kosh, për kosh me ata. Si kur se thujnë djetarët, 5 minuta, i jeto në pesimizm, 55 minuta në shpres. Kjo është shumë e rëndësi. Vinë, edhe nëse nuk do njeri u dhe thotë se dhvijen dërjen dëshprim him, por nuk do ta humbë shpresën. 55 minuta i kien disponim, ne kimi 24 orë, me po unë marë një shembull të vogël, 55 minuta t'i jetësh në shpres edhe të kërkosh gjithë. Se me ndonë njeri u përshimu se mund vetë vetiu të vijë shpresa. Jo, duhet bëjsh kërkes. Si kursa i pikturi, përshimu li vëndonë njërat, edhe qa më njëre vëndonë, qa dhe tjese me vite. Edhe një gjë është shumë më rëndësi që teleshikusi ta kjenë pak më avë. Shifni, e kundër ta e kësaj që thamë edhe pak në fillim nëse u përkujtohet, se nuk të jetohet në pashpresë në këtë botë. Nëse jetohet pa shpresë, shifë sa bukur e kanë elaboru djetarët, thot dëshprimi, thot ullet mbi zemrën, ta shpara me ndoni, ullet mbi zemrën, edhe i thot, ti s'kje shpresë, për ti është e vetëm vdekja. Para me ndoni, nëse ne japim shansë që dëshprimi, ose pesimizmi, të ullet mbi zemrën tonë, edhe të në thot, ti atë që gërkon, është e vdekje për ti. Kjo nuk duhet ta kuptojmë këtë rast, edhe nuk duhet lejëm që pesimizmi të mbi zotnojë në zemrën tonë. Gjdoherë më aktiv të jemi të mbi zotnojë shpresa në zemrën tonë. Qëshu është ajo, aj motivi kryesor që njeri ju duhet ta ketë në këtë botë? Do dëshiroja pak të ndalem edhe tek ato hadithet profetike dhe ajetet në Kuranin familjar që kanë bënë me shpresdhënjen dhe me mos humbjen e shpresës realisht. Kemi ajetet shumëta, sa i përket dhe thote se të shpresës, unë do t'i ceki disa që me dëvërtet t'u japim motiv të lëshikuzve, ose ata njëre që në shikuin, ose ata njëre që jenë në këtë botë me pesimizë. Shumë është e qëlluar ajetet, shumë janë të qëlluar ajetet kuranore. Ku Allahu Gjellëshanu në suretul Kef, thot, Bismillahirrahmanirrahim, men kane jergju, nika e rabbihi, fel jamel amelen saliha, ila akhir ilaje. Ajeti kuranore është shumë një mesaj i bukur. Thot, men kane jergju, nika. Thot, kush shpreson? Takimin e Zotit të vetë, le të vepron punë të mira. Qa ti e kje shpresën? Shifë sa bukur, thotë Allahu Gjellëshanu, njeri u shpreson këtë botë. Mirë po, Allahu Gjellëshanu hu në këtë botë vetëm një mëshirë kalëshu. Para me ndoni 99 t'i kalon për në botën e amëshushme. 99, një mëshirë kalëshuk ne, qatë mëshirën e Allahu Gjellëshanu duhet të shfridze. Duhet t'ja apëm hakut, dhe thote se jetës, edhe duhet t'ja kimja qëllimin kryesor. Qipë se bukur,
nëse ne shpresim që takohemi me Allahun, gjeleshëm. Allahun këtë botë në thot neve, punoni veprat mira. Njeriu nëse punon veprat mira, thash edhe pak në qofë se më keni për cilë edhe të legi shukusit, se vetë vetiu dhe t'i vije shpresa. Kur dhe t'boje veprat mira. Njeriu e ndjen këtë gjatë ditës, ose në gjatë javës. Nëse është në dëshprim për shemë, është në piklim. Një vepër të mirë e bani, me një gjallëroa shpresat e njeriu. E sidomos për shemë njeriu të punën vepër të mira, ose para mendoni qëfar shpres në jepë Allahun Gjeleshanu ku njeriu e krin një namaz. A unë u preferu që të njerës që ndoshtë dhe tjesë edhe ajo pikja e juaj, por shpresoj të ata njerës që me dëvërtet që kanë një pesimizm në zemër. Kemi ilaq, kemi kura, kemi shërim. Njeri jo vetëm të mare abdest, vetëm me ujt, ftoht në mëngjes, një optimizm i madhi vend njeri jo. A ku, ku dhe ta fale dhe namazin? Shumë shpres dha nësë është namazin. Allahu për që thot, letë punojnë veprat mira. Kemi ajetet tjera që shumë njerës kanë gjithë shpres në këtë jetë. A sidomos për ata njerës që bëjnë mëkate. Si njerës pa mëkate si jemi. Mirë po mendon njeri ju për shumë gjithë herë kur bënë mëkate, edhe thot rrugdalje s'ka për mu. Se ashtu i vinë. Këtë jam bjellë, kemi edhe korekt pak, këtë jam bjellë dhe thotë se këti njeri ju djali i mallkuar, i thotë se ti nuk ke shpresë këtë botë. Kime atë, me fjallin e djalit, ajo nuk është se fjallja thotë, por citi është. Një vezvese, ja epë njeri ju dhe thotë se ki djali, edhe i thotë, ti bënë mëkate, se ti nuk ke shpresë këtë botë. Ja, gabojnë. Gabojnë këtë njerës, apo këtë rinistët tonë që, me dhe vërtet, kur bënë mëkate, ne edhim, gjdo mëkat e nëzinë zemërën e njeri ju. Gjdo mëkat që bënë. Nëse e bënë të vogël ajo zmadhohet, edhe nëzinë zemërën, edhe ki njeri ju që ka thotë ma, mu ma ka shkrujtë Allahu në Gjeleshanu u kështu të jetoj, edhe për mu nuk ka shpresë. Para me ndoni, një shemëll shumë shkurt dhe të them, kur njeri ju me dhe vërtet ka bënë shumë mëkate. Edhe njeri ju kur e kanë dëmë të pastronë dërgjegjen, kur dëmë të pastronë dërgjegjen, ki njeri ju gjenë rrugdalje. Edhe qka? Qfar rrugdalje? Thot, unë i kom bo për shemë shumë gjërat këqia. Kam vra, kam bo krime, kam bo këtë. Thot, s'ka për mu rrugdalje. Por thot, ka. Kishkon një djetar, do të konsultojna. Nëse njeri ju, në më thonë, kjo është një shembull edhe që mund nxjerrim konkluza për këtë tregimit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Mos mendoj dikush për shembull se nuk du të pis, pidëm i dietar pak, që ka kokën pak mbushur me dije. Shkotaj, po, shkotaj, edhe thuja, ka rrugdalje për mu. Nuk mundet asni dietar fetar që është ti thot t'ja humbe shpresën njeri ju, asni herë. Kur pejgamberi se ka humbë, ne nuk kemi drejt t'ja humbi shpresën njeri ju. Qka ti thimi? Ka shpres. Për gjdo më katë njëri ju që bënë këtë bot, ka shpres. Kemi a jetin kuranor, ku Allahu Gjeleshanu i thëre të robërit e vetë. Këtu nuk dalon për shumë musliman, dalon kret njërës të pëmarë parasish. U thot vetëm me një fjallë. Allahu Gjeleshanu hu, që është në kaptinën Zumer. Allahu Gjeleshanu thot, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ibadija lëdhina esrafu ala anfusihim, la taknatu min rahmetillah. Inna Allah e jagfiru dhënube gjemiha. Shifë sa qartë në të rgonë Allahu Gjeleshanu hu me ajetin kuranon, në të rgonë thuaj, o robërit e mi, ju që i kini bo vetë vetës, e kini te i kalu me makate, i kini bo keq vetë vetës, me mëkate, la të knetu mi rrahmetin, mos e humbë shpresën në mëshirën e Allah. Asë njëherë, shifë sa buku në të rgonë që asë njëherë nuk duhet të humbë më shpresën.
Allahu Gjeleshanu, ma jetë kuranor, mesaj më të bukur, se ki mesaj nuk mund gjenë. Edhe ata njerës që më katonë këtë botë, të jenë dhe bindur, se nuk duhet t'i humi shpresa të Allahu Gjeleshanu. Inë Allah e jëgëfiru dhe dhënube, me siguri Allahu Gjeleshanu vashlujen më kate që i kini ba. Gjemian, të gjitha, shif me ka pru për shumët të të thote njerëzë se kërrejt më katët Allahu Gjeleshanu i falen, prea shtim shirkut, që bëhen shirk shok Allahu Gjeleshanu, kjo është edhe me ajet kuranor, më katët qera, Allahu Gjeleshanu i falen, shif që ka thot, e ka pru mistikil që nevet në tërgon, se me dëvërtet Allahu është e falës i mbat, edhe nuk duhet t'i humbim shpresën. Po ashtu, ku thëmë për Jakubin a.s. është edhe një ajet kuranor, shpres dhënës. Ku vetë Jakubi a.s. e përmendëm, ajo mirë po ajetin nuk e përmendëm, është në sure Jusuf, ku Jakubi a.s. ku në thash bive të vetë, e tha gërkonja hulumtoni të gjeni dhe thote se Jusufin a.s. A më shifë qëfar fjale u ka thënë, Allahu Gjeleshanu në tërgon neve. Thotë, Bismillahirrahmanirrahim, la te i esu mirrauhillah. U tha atine, mosu boni pesimista, mosu boni që mos të kje shpres, mos të jetësh me dëshprime, po thotë, mos e hum shpresën në mëshirën e Allah. Innehu, la je i esu, mirrauhillah illa l'kaumul kafirun. Këto në tregonë Allahu Gjeleshanu hu se kush i jenë ato pesimista. Edhe qka thot, shpresa në mëshirën e Allahut e humbin vetëm ata njerës që nuk jenë besimtar. Më thonë, mos besimi është ajo kryesorja që njeriu tjeton në këtë botë me pesimisë. Derisa i ka imanin, a i ka shpresën këtë botë. Edhe shifë sa bukur i tha Allahu Gjeleshanu, për nga meri të lehi sëllam, por edhe neve në tha, që nuk do t'i humbi shpresat, se as kush nuk i humbi shpresat të Allahu Gjeleshanu, përveç ata që i janë jo besimtar. Dikun përmjendin dhe thote se, edhe ata njerët që janë të humbur, edhe ato e humbi shpresën të Allahu Gjeleshan. Për aqka këdhe e përmendën e veqon, i lëdallun përveç ata që janë të humbur. Edhe këtë janë ata që e humbi shpresën. Jashtë të këtyre, s'ka ata njëre që e humbi shpresën. Gjithmon jeton muslimani, gjithmon jeton me shpresën. Më qenë se afes pas zdo fjali e tuaj në kishte një urci, kishte le temi një mrekuli dhe kishte një kshil, por tila do t'ishta e porosia juaj, sidomos për të gjithat atë rinjë dhe tila të kanë humbë shpresën. Shif, sidomos kjo pesimizmi është bashkohore tash në kohën tonë, sidomos të rinia jonë. Unë u preferoj atyre që t'kapen për islami, dhe t'a gjinë shpresën. Dhe të gjinë shpresën, pasi që kjo feja është e Allahu, nuk është e jona. Ne ka dhuru neve, ne ka stjedh neve, ne ka dhonën, se që ati është dhe thote se rinia mund gjenë rahatin, komoditetin shpirtroar në këtë bërë. Nëse një ju e dëgjoni vete dhe i kini mjetet e informimit, dëgjoni se gjdoherë për shembull bëhet vetvrasi. A duhet të analizohen nga vinë këto vetvrasje? Api shpresës, api pesimizmi. Kretë për pesimizmi. Kretë dhe të pajtojnë e se kretë vindë për asaj. Para mundoni, si bas statistikës botërore, ose organizatës botërore të shëndetsis, tash, ato e thujnë, nuk e themë une. Ato e thujnë, gjdo 40 sekunda, ka vetë vrasin bojë. Gjdo 40 sekunda. Me shkuat i njeri ju që e ka bojë, e ka humë shpresën. Vetëm pak di fjalë bisedohet me atë. E lenë vetë vrasin. Mirë po gjerë rrugdalje të afrohet me dhe një njerë që ka kokë pak, që ka dije. Të afrohet me atë edhe të bisedohet. Se dhe fjalët njeriu kur i shpre, jenë shpres. Edhe fjalët kur flet njeriu,
shprezdhënës janë. Edhe ne paramendoni, më falni, paramendoni dhe thote se kirinisti që ka bo 40 sekunda, çdo 40 sekunda, po paramendoni një orë, për shemo, sa vetë vrasje bon. Po 24 orë, parafërsisht dhe thote se jenë deri 3.000 njërez në 24 orë bojnë vetë vrasje. Në vit, 1 milion njërez. Shif, është humbje e madhe. Humbje e madhe është për këta njërez që jetojnë me pesimizm. Për atë shkak, u apeloj rinizve, edhe pse kemi rini, pak ma aktiv në islam, edhe ato dhe të gjenë preje në islam, edhe dhe të gjenë shpresën në islam. U preferoj, nëse nuk të kohësh me hoxën, me dë një dietar, meremi literatur. Ka literatur sot në Shqipë, gjuhën Shqipe që mund të lezojmë edhe për shpresën, edhe për pesimizmin, edhe ndodhit, edhe ndjarje që kanë ndodhë në kohën e pejgamberit. Pejgamberëve më të parë, për shembull, që i cekëm në disa prej atyre, do thotë se më një herë do të arrija qëllimin në këtë botë. Do të arrije. Vetëm me punë. Vetëm me punë. Me që se përmendet vetvrasjen, doja vetëm shkurt, është shumë i madh, besoj, mëkati i vetvrasjes. Dhe të tregojmë vetëm pika shkurta që ta marrim si shembull. Dhe shif, unë dhe të preferisha, jo unë për edhe dikush tjetër, ta ketë këtë temën e vetvrasjes, pa marë parasysh, është mëkati i madh. Edhe pesimizmi është e mëkati i madh. Mos mendojnë dikush për shembull, vetëm shpresa, por na ka dhënë Allahu xhaleshanuhu ajetet kuranore që nuk duhet jemi dëshpërum. Edhe të jetim ma rahatin këtë botë. Edhe pesimizmi është dhe thote se mëkati i madh. E ku vetvrasja? Vetvrasja është shumë një mëkat i madh, bile edhe shumë i rëndë. Edhe pse kemi shumë argumente se është një mëkat që nuk e falë Allahu. Ka disa dietar që shkojnë nga ajo për shumë që nuk ka falje të ki mëkat. Por unë dhe t'jem për atjene që dhe t'jap shpresë atine. Mos bëni vetvrasje, ka rrugdalje të Allahu xhaleshan. Ka rrugdalje të Allahu xhaleshan. Para mendoni njeriu errësirën si mund t'a largoje. Me dritë. A mund t'a largojmë errësirën me errësirë? Këta njëre që jenë pesimist, gjdo e reshojnë jetën nërësirë. Ose, të nxasim pakës edhe diçka, nëse kemi kohë pak, para mendo, a njëri u që ka shprejes në këtë botë, e shek gotën gjysëm të mbushur me ujë. A pesimist që është, e shek gotën se është shprase. Mendojnë se me atë shprasirë, mendojnë se nuk ka mundësi të mbushur. Jo, mere ti edhe mbushe ujtin, dhe ta shohë se shpresa ati është. E këte janë ata njërës që, më të vërtet, ka rrugdalje, nëse ne jetëm në nërësie, vetëm një kandil të vogën nëse e shohim, ajo një shpresa janë. Bastaj, kur kallën shumë kandile, dhe thote se, erësira ma, është nuk, largohën. Mendoj se, pak parafërsisht e rreth asaj pytjes të ujë që bënët, ti mbajnë mend këtë rinia jonë, se ka shpresë. A sidomos besimtari çdo herë ditë me optimizëm e shpresë jetojnë në këtë botë. Hafez Zoti ju shpërbleft me shpërblimet e tija më të çmuara për gjithë këto fjalë kaq motivuese dhe kaq shpresdhënëse, sepse edhe vetë tema ishte shumë aktuale. Ne ju falenderojmë shumë që keni ndarë nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin tonë. Falënderes edhe ju u përshëndes, edhe për ftesën edhe një herë, edhe teleshikuesit e kohës. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Të ndërruar shikues, ishte ky personaliteti për ditën e sotme. Dhe ka që vazhdojnë që ndroni dhe mtutje me programin tonë. Sallu alihi shafi'in umma Bi dhikri rasul tushhadu l'himma Ya Rabbi li